Teleshikues të nderuar, mirëmbrëma. Ju përshëndes dhe ju ftoj si çdo të premte në mbrëmje të na ndiqni emisionin Të Varki sezonit 2. Nga data 1 deri në 7 korrik të vitit 1996, në Ukrainë u zhvillua një simpozium i madh në lidhje me figurën e heroit ton kombëtar Skënderbeu. Dhe padyshim, gazetari Sefer Mysliu, i cili ishte njohur më parë për zbulimin që ka bërë për shqiptarët në Ukrainë, u ndodh atje me ekipin e tij për ta fiksuar këtë simpozium mjaft të veçantë. Janë intervistuar shumë profesor titullar rus dhe shqiptar nga Ukraina me origjinë shqiptare, të cilët sjellin nga një optik tjetër figurën e Skënderbeut nëpërmjet studimeve të tyre. Profesor doktor Gertruda Ertenej, midis të tjerash, në intervistën e saj, thot, figura e Skënderbeut nuk është se studiohet vetëm nga shqiptarët, arbëreshët, por ka interes për të dhe nga shumë vëndet të tjera evropiane, anglezët e të tjera. Këto janë paka shumë intervistat që do sjellim të marra nga simpoziumi në Ukrainë, të cilat i ka fiksuar gazetari Sefer Mysliu së bashku me regjizorin Afet Miftari. Pamje të veçanta, paraqitje të gazetarit nga vendi i ngjarjes, nga kryeqyteti i Ukrainës, i japin një peshë të veçantë të papërsëritshme këtij emisioni. Ta ndjekim. Gjergj Kastrioti Skënderbeu, heroj madh kombëtar, frymëzoi gjatë shekujve të kaluar shumë historian, shkencëtar, poet. Ata ju kushtuan libra të tërë. Skënderbeu frymëzoi shkencëtar jo vetëm shqiptar, por edhe me të meridianeve të tjera. Frymëzoi shkencëtarët edhe këtu në Sankt Peterburg, të cilët i kushtuan një konferencë shkencore e cila mbahet prej 1 deri më 7 korrik.
mos rresh, na thoni se si erdhët deri tek ideja për të organizuar një konferencë të këtill madhështore, kushtuar personalitetit, historisë, kulturës shqiptare dhe Skënderbeut. Shumë kohë më parë, duke lexuar për herë të parë historinë e Skënderbeut të Fanolit, unë personalisht u entuziazmua për këtë personalitet. Me gjithë që kam lexuar shumë libra e vepra historike, kam parë filmin sovjeto atëhere shqiptar, me gjitha te kjo nuk me kanë ngrohur zemrën aqë, sa me kanë ngrohur zemrën libri plot shije, plot talent, edhe i shkruar me një erudicion të jashtë zakonëshëm nga Fanoli. Me gjithë që vitin 95, lidhet me një përvjetor të ditëlindjes e Skënderbeut, unë kam vendosur që simpoziomi ynë i këti viti të jetë kushtuar figurës si ti. Edhe kemi plot materiale edhe sot për të organizuar edhe një simpozium tjetër, sepse figura e ti është reflektuar jo vetëm në veprat e shqiptareve, por edhe në veprat e arbreshëve, por edhe në veprat e italianëve, por edhe në veprat të anglezëve. Me një fjalë është një figurë aq madhështore, edhe aq shumë anëshme, edhe roli i tij historik ka qenë aq i pakufishëm, se do më thënë materiale kishte boll. Ne sigurisht kemi pritur mysafir më shumë se sa na kanë ardhur, për disa qëllime objektive. Shqiptarët nuk patën mundësi të na dërgonin gjithë ata që vetë kanë shfaqur dëshirë të mirë një pjesë në simpoziumin, duke qenë unë atëherë një vit më parë në Shqipëri, që me kanë thënë, me kanë folur, që do më thënë janë gati të marrin pjesë. Bile kanë përgatitur një ekspozicion shumë interesant për Skënderbeun në filateli. Këte e ka bërë Shefik Osmani, që është një nga filatelistët shumë të njohur në Shqipëri. Mirë po, du më thënë, situatë deshi që na erdhen me pak, se ne i kemi ftuar me gjitha të, ne shpresojmë që kjo temë nuk do të jetë mbyllur. Mendoj se gjithë shqiptarët të diasporës, me sa kanë mundësi, duhet të na ndihmojnë, sepse ne i duam edhe kulturën, i duam në përgjithësi, si popull, i duam si njerës kryelartë, si njerës shumë të ndershëm, si njerës me një histori të pasur, si njerës që duan lirin për mbi çdo gjë, edhe që kanë një histori të lavdishme dhe që kanë një kulturë shumë interesante dhe originale. Pra ndaj unë dua të bëj thirrje gjithë shqiptarëve që janë interesuar që të zhvillohet albanologjia ruse, të na ndihmojnë. Сказать, что балканские предметы у нас в большом количестве. Но среди этих предметов существует несколько предметов албанского происхождения. Вообще, надо сказать, что албановедение имеет давние традиции именно в Петербурге. Ибо здесь возникла Академия наук, которая сейчас называется Российская Академия Наук. Здесь работали очень крупные ученые, историки, языковеды, лингвисты, путешественники, также здесь надо их упомянуть, которые бывали на Балканах, посещали Албанию и, соответственно, публиковали свои труды. И вот среди предметов, которые находятся у нас в Кунсткамере, несколько отражают народную культуру Албании, ну, примерно 18-19 веков. Это очень красивый, украшенный шитьем, мужской костюм, полный комплект, оружие и некоторые другие предметы. Должен сказать, что с середины 30-х годов нашего столетия и до 1992 года Кунсткамера не являлась официальным музеем, а была частью Московского института этнологии. Поэтому в
Все наши научные работы осуществлялись совместно тогда ленинградскими и московскими коллегами. Ну, в частности, вот книга известного албаниста Юлии Владимировны Ивановой как раз отражает это сотрудничество. Сейчас, когда мы стали самостоятельным музеем, то мы хотим развивать именно направление, связанное с историей культуры Балканского полуострова и межэтническими контактами славян, румын, албанцев, греков, то есть народов, которые этот ареал населяют. И, как известно, здесь всегда были очень тесные взаимоотношения культурные, влиявшие, так сказать, друг на друга. И вот в этой связи я хочу назвать имя нашего молодого сотрудника, выпускника филологического факультета албанского отделения Александра Новика, который, иначе, так сказать, вот сейчас заканчивает диссертацию, посвященную развитию албанского народного ремесла. Это серьезная работа, построенная не только на литературных источниках, но и на материалах, которые были собраны Александром Новиком во время пребывания в Албании. Я думаю, что вот это направление очень перспективное, потому что мы хотим показать здесь не только то специфическое, что имеется в албанской народной культуре, но и то общее, что объединяет не только албанцев, но и другие народы Балканского полуострова, но я бы сказал и шире, то есть место албанской культуры в европейской культуре, место ее в системе культуры тех народов, которые по старой традиции составляют народы Восточной Европы. Я думаю, что на этом направлении мы сможем получить хорошие результаты. Ну вот сейчас заканчивается конференция, посвященная Скандербегу, о которой я уже упоминал. Я хочу сказать, что вот Александр Новик принимал практически самое активное участие в организации этой конференции и в известной мере был даже и мотором этой конференции. Все это внушает очень хорошие ощущения, что идет новая смена, которая продолжит то, чего в свое время из-за иногда чисто политических причин не удалось сделать людям старшего поколения. Дай Бог, чтобы на этом пути сияло хорошее солнце. Zonë profesoresh, ju patët një kumtesë mjaft interesante që kishte të bëjë me gjuhën në historinë e Skënderbeut. Për çka është fjala? Me të vërtet, Noli ka shkruar dy vepra për Skënderbeun. Vepra e pare ishte shkruar me 1921, edhe vepra e dytë ishte shkruar mbas një qerek shekulli, me 1927. Edhe unë interesohë, po pse Noli rishikoi këtë temë, pse ai mori për herën e dytë po atë temë. Edhe më duket se puna është jo vetëm që ai mund të ishte jo i pakënaqur, po i bënte kritik veprës së parë, ndoshta donte më të thellohet në këtë temë. Por me duket se ka edhe një shkaku tjetër. Në shkencën historike, teme e Skënderbeut ka pas një diskutim të gjerë. Disa historiane thoshnin se Barleti e ka zbukuruar tepër fytyrën e Skënderbeut, se ka bërë një mitë, se nuk ishte në realitet, po gjerët e tila që e ka përshkruar. Edhe Bile Makushevi, një historian rus, që ka bërë një punë shumë të dobishme, a i ka mbledhur shumë dokumente dhe materiali arkivore për epokën dhe për rolin e Skënderbeut, dhe Bile Makushevi ishte i afërt mendimit të historianit anglesë edhe të historianëve të tjere që thoshnin se roli i Skënderbeut është të pruar, se ushtarët e Skënderbeut nuk ishën veç se një bandë hajdutësh, edhe më duket se Noli vendosi të rishikoje këtë temë,
edhe në bazë të një analizë të thellë të dokumenteve arkivore të tregojë me të vërtetë çfarë roli Iskënderbeu ishte në historinë e popullit shqiptar, çfarë është mit e çfarë nuk është mit. Edhe vepra e dytë e Nolit është vepra me karakter shkencor, historik. Ajo ishte çfaqur si një teze doktorati i shkenceve filozofike pranë Universitetit të Bostonit. Edhe atje ne shohim se Noli pombështetet në shumë dokumente të epokës së Skënderbeut. Edhe Noli vendosi të kthehej popullit shqiptar të kaluarën e tij në mënyrë më objektive. Në qoftë se në veprën e parë Skënderbeu na del si një figurë legjendare, në veprën e dytë ajo është figura historike, figura reale. Tema e fratit tim ishte jo Skënderbeu si një personalitet historik, po formimi i mitit se mitit të Skënderbeut, i cili është me duket miti kinderor i kulturës shqiptare në përgjithësi. Si që dihet, pikët kërësore e fratit tim ishën të tira. Si që dihet, libri i par ku ishte formuluar miti i Skënderbeut, ishte libri i njohur i Barletit, kje u batua pas 50 ose 60 vjet pas vdekjes së Skënderbeut. Po interesant është kjo gjë. Veç se Barleti ishte shqiptar, libri i tij shkruar në gjuhën latine ishte orientuar në radhën e parë për lexuesit e huaj, për lexuesit e Europës. Dhe sipas dhe pas botimit të librit të Barleti, miti i Skënderbeut u bë shumë i njohur në kulturën perëndimore, si edhe në kulturën e Europës qendrore, Europës Oriente, sipas veprës së Belskut, që ishte përkthimi i veprës së Barletit. Pika e parë është se se pari ndoshta miti i Skënderbeut u bë shumë i njohur në botën perëndimore. Po në atë kohë në shekujt 17 e 18, siç duket tani, miti i Skënderbeut nuk u zhduk fare nga mot kuptimin e shqiptarëve në atë dhe. Po me duket se ndoshta ai ishte vën në planin e dytë e ndërgjegjes kombëtare. Shembull i këtij fenomeni duket shumë qartë nga ai fakt se në këngët popullore në Shqipëri nuk na del figura e Skënderbeut. Më shumë ne lexojmë në këtë këngët popullore, mund të lexojmë tani për Ali Pasha të Pelena, për Bushatrind dhe jo për Skënderbeut. Dhe rilindje e mitit të Skënderbeut në dheu në Shqipëris është lidhur në ngushtë me epokën e rilindjes kombëtare. Dhe e këtu është pika e dytë e referatit tim, zhvillimi i këtij miti, ishte zhvilluar në dy drejtim, lidhur me dy arealet kryesore të rilindjes kombëtare në shekullin 19. Një areal është një areal i arbëreshëve të Italisë dhe areali i dytë është Shqipëria në
po teritoriški pris. Dhe miti e Skënderbeut kishte veçorit e vete në çdo nga këto arealet. Ne zhvillimi i mitit të Skënderbeut midis arbëreshëve të Italisë është lidhur shumë ngut me folklorën arbëresh, me folklorën kje kishte traditën shumë e lashtë mund nga epoha e emigrimit të arbëreshëve nga Shqipëria, nga Moreja, nga Peloponesia. Po, si që duket, ndoshta në fillim këta kujtime për jetën në Shqipëri dhe në More nuk ishin lidhur mu me figurën e Skënderbeut, sidomos midis arbëreshëve që kishin prej ardhje nga More. Dhe sepse ata arbëreshët jetonin në More nga koha për para Skënderbeut. Dhe vetëm pastaj në shekullin 19 në veprat e Deradës e Darës i Ri, figura e Skënderbeut ishte lidhur me këtë miti nga për jetën e mëparshme e arbëreshëve në Alze, me duket. Sepse është ditur shumë mirë zimit e shëtërikje, shkruan të për këte se gjisa nga krengët kje ishën blezur nga Derada në përmblezin fulkërike e ti në firim nuk kishën lizje me figurën e Skënderbeut, por në figurët e heronive të tjere të folklorit shqiptar nga koha e luftës kundër turkve. Dhe sepse kjo miti i Atzerot Erdzeut e më parshme ishte miti këndëror për arbëreshët, po ai miti, po ai ndenje kje dihmon të mbroj vehtën si një kumpë, kjo figurë e Skënderbeut në veprët e arbëreshëve të Italisë, në veprët e Deradës, në veprët e Darëseri, ka një ngjyrë melankolike, ka një ngjyrë elegike, vetë titër i poemës së Deradës Skënderbeu i Pafan na paskyron këte ngjyrë elegike të ndjenjive arbëreshëve i kushtorë Skënderbeut. Në jam specialist për etnografie e shqiptarëve. Unë marë etnografie e shqiptarëve për 15 vjetë për para. 20 vjetë për para unë kam qenë në Shqipërinë e Veriut, dhe kam punuar me drejtë popullore atje në teren Shqipërinë e Veriut, në Kosovë dhe në Maqedoninë. Me që bëni një punë 50 vjeçare në këtë degë, në këtë lëmi, a na thoni se çan vlerësimet tuaja në këtë drejtim të drejtës kanonore tek shqiptarët? Për shpejtësi dhe për qartësi, pranoj një mua në ndo të flasë rusisht. Ja, kako shë skazala, rabote v длительное время. Моим основным трудом является перевод на русский язык 4 сводов обычного права, которые мы знаем под названием «Кануна Лека Дукаджини». Эта книга вышла в 1994 году на русском языке, и надеюсь, что через русский язык широкая европейская общественность узнает о сути албанского обычного права. Самое интересное то, что албанское обычное право вписывается в общий контекст права балканских народов и более широко европейских народов и еще более широком контексте. Следовательно, это не особенность какого-то одного этноса, это явление социально-экономической истории в определенном
момент развития общества. И таким образом албанское обычное право находит свое место в общем типологическом ряду известных истории памятников права европейских народов и особенно балканских народов. В этом, мне кажется, самый большой интерес нашего исследования. Konferenca ndërkombëtare për Skënderbeun zdomen se kësaj radhe e bagatoi edhe përfaqësuesi i Kosovës. Ju lutem, cila ishte tema juaj në këtë simpozium? Për tema ime ishte Skënderbeu dhe lufta e Svetigradit, menimi e 1444. Kjo është një prej betejave më të dashura që bëri Skënderbeu, sëmose kur Sultan Murati i dytë erdhi me një fuqi të madhe nga Azia. Si pas borimeve të arkivore, thua se kanë marë pjesë afër 100.000 ushtarë që ka qenë gjaj e pa mundshme për kohën, mendoj, dhe rikosisht ai mobilizoj shumë ushtarë dhe njësat tjera, këtë thua se mori armatim të fortë. Për shemot, për herë të parë, e përdojnë topat më të rëndë për ta më poshtur kështjellën e Svetigradit, po duke pritur se kjo mendoj fitore e menduar e tia dhe tjetë cilaj porte hapur për Turqin për ta pushtuar Romen, apo për shemblë që mos se asakue shumë lavdëroj dhe në rëndë të mërat e dytë që shpetit do veje në Romë, do t'i ujapte, do t'i jep kuajve tia uj në fontanat e Romës, po se Skënderbeu ishte mburoja e fundit dhe ma së më shprej ma forta që ndaloj depërtimin aziatik në përëndim dhe Roma asako ishte shumë faleminderuse e tia. Me kontesën tu i zdo menë se ju begatuat një hurit e shkenstarve rusë për Skënderbeun, cili është opinioni ju i për këtë tubim? E së pari janë arvator dhe bajt diqka në gjithë për te. Po, pa dëshin që opinioni rusë ka nevoj që të ketë sama shumë njëri lidhe me historinë kombëtare shqiptare. Së pakte në kështë seminar do të lëdrojët që në rrëra pa që iniciativa e tyre ashte e mrekullushme, a ne si jo rusë e tatën në Rusi edhe kem nevoj që këti kësaj praktike, kësaj të adite të ndihmojmë, të begatojmë në talëmën. Ju në këte të bim që ju kushtua Skënderbeut patit një kumtes mjaftë interesante. Bët fjalë për veprën e Gligor Përliçevit, Skënderbeu ose o Armatullos. A në thoni shkurt se qka përfshin të kumtesa ju për spektatorët tanë? Sama poema очень интересно, как памятник языка и литературы, которая была написана в прошлом веке. С точки зрения языковой, здесь интересным представляется вопрос, есть ли какое-либо влияние демотического языка, греческого демотического языка на язык Перличева. Я пытаюсь показать, что такое влияние имеет место. Перличев наряду с архаичными грамматическими формами употребляет также некоторые формы, свойственные простому естественному народному языку, так называемой демотики. Речь идет о ряде таких форм. И мне кажется, что это вполне естественно, потому что Перличев владел и этой народной формой языка, и, конечно, невозможно было, чтобы как-то это не отразилось на языке его поэмы. Si me ndoni, qka e motivoj Përliçevin për të shkruar poemën për Skënderbeun? Ну, я думаю, что этот вопрос довольно ясный. Мне думается, что, конечно,
В то время, во время национального возрождения балканских народов, всех балканских народов, которые долгое время были, входили в состав Османской империи, конечно, актуальной была проблема борьбы за национальное самосознание, за национальные языки, за национальную литературу и культуру. И, конечно, в этой борьбе большую роль оказывал пример известных балканских деятелей, героев прошлого. И в первую очередь, конечно, Скандербега, как национального героя албанского народа, который сыграл большую роль в истории балканских стран, и не только в истории албанского народа, но и вообще Балкан. Перличев, так же, как и другие деятели других народов Балкан, конечно, вдохновился этим примером героизма, каковой, ну вот, показал история Скандербег. Зот Йорго, ju i vetmi arritët nga Shqipëria në Sankt Petersburg. Dhe çdo mend se kumtesa juaj ishte origjinale për personalitetin për cilin u bë fjalë këtu dhe zgjoi interesim të madh dhe dha kontribut për studiuesit rus. A mund të na thoni me pak fjalë se për çka ishte fjala këtë kumtesë? Në kumtesën time unë bëra një përpjekje për një tipologji të poemës shqiptare të periudhës së rilindjes për Skënderbeun, duke ndaluar në dy nga personalitetet më të fuqishme letrare të kësaj periudhe, tek Derada dhe Naim Frashëri. Siç dihet, për shqiptarët shekulli 19, si edhe për popujt të tjerë të Ballkanit, ishte shekulli i lëvizjes së tyre nacionale. Dhe për t'i dhënë një bazë historike dhe kulturore kësaj lëvizje, këta popuj kishin nevojë për të kthyer vështrimin pas, për të drejtuar traditave të skaluarës, dhe sigurisht për shqiptarët epoka me ndritur e historisë tyre ishte epoka e Skënderbeut. Njerëzit e rilindjes i shfrytëzuan këto mundësi secili në mënyrën e vetë. Derada me veprat e ti, fillimisht u shkente iluzionin që këngët epike për epokën e Skënderbeut, që arbëreshët e Italisi kishin marrë me vete si trashëgim, ishin pjesët një poeme të shkërmoqur për Skënderbeut. Dhe i botoj ato me titullin Rapsodit të një poeme arbëreshët. Më vona i hoqi dorë nga kjo iluzion, por nuk hoqi dorë nga ideja për të krijuar eposin kombëtar të shqiptarëve me poemat e tij të mëdha epike. Veç se duhet të thënë që në këto poema historia qëndron në sfond, në qendër të tyre është fati i individit, janë konfliktet morale, dhe kjo është padyshim edhe rezultati i ndikimit të eposit legjendar shqiptar që ka në qendër të vet konfliktet morale, pasqyrimin e botës shpirtërore të njeriut. Do t'ishte në infrashri ai që do të realizonte me veprën e tij historie Skënderbeut ëndrën e lashtë të shqiptarëve për një vepër që do tregonte në mënyrë epike bëmat e lavdishme të epokës së Skënderbeut. Në infrashri me historinë e Skënderbeut të botuar gati një shekull më parë, u fliste shqiptarëve me zërin e epokës së Skënderbeut, ringjallte një traditë të lashtë historike, krijoi një vepër epike duke qenë vetë si poet, në thelbin e vet një poet lirik, krijoi një vepër epike e cila zuri një vend të palëkundur në ndërgjegjen morale, adetare, edhe estetike të shqiptarëve. Pas ti, erdhen krijues të tjerë, si Çajupi,
që shkoj vepër në Burrideut, me temë në epoka e Skënderbeut, Fanoli, të botoj në vitin 1921 historinë e Skënderbeut, të cilët e pasuruan shumë dërgjegjen historike, kombëtare, shkencore të shqiptarve, por historia e Skënderbeut e Naim Frashit mbeti një monument historik i fatosit ton kombëtar, i heroit kombëtar të shqiptarve Gjergj Kastriotit Skënderbeut. Çka do të thotë konferenca këtu për Skënderbeun në Sankt Peterburg, respektivisht larg shumë nga dheu i tij? Është me të vërtetë simbolike që një konferencë e tillë organizohet këtu në Sankt Peterburg, ku ka një katedër të fuqishme të albanologjisë. E kjo do të thotë se Skënderbeu, ashtu si në kohën e vet, vepra e Skënderbeut, qendresa e Skënderbeut, pati një rezonancë ndërkombëtare, do të thotë se ajo rezonancë vazhdon edhe sot e kësaj dite. Roli historik që lojti Skënderbeu për të mbrojtur jo vetëm çështjen shqiptare, por dhe për të vënë gardh pushtimit të ordive të osmane, për të vënë gardh pushtimit osman të Evropës, si shdijet osmanë të trokitën në dyert e Vjenës, ishin afër portave të Romës, e pikërisht ky rol historik ndërkombëtar i Skënderbeut nuk mund të mos merret parasysh në faktin që lindi ideja për të organizuar një konferencë ndërkombëtare për Skënderbeun këtu në Sankt Peterburg. Unë mund të bëja një paralel historik. Thuhet se Pjetri i Madh desh të hapte për Rusinë një dritare në Evropë. Skënderbeu me luftën e tij mbrojti jo vetëm Shqipërinë, po mbrojti dhe Evropën nga pushtimi osman. Mendoj se kjo analogji është mjaft simbolike. Zonja Laris, kumtesa juaj, në këtë simpozium zgjoj interesim mjaft të madh, sepse bënte ishte veçantë dhe bënte fjalë për Skënderbeu në literaturën ruse. A mund të ne përshkurni këtë më për sa afrëmi? Po, tema e kumtesës sime, që unë mbajtë në simpoziumit ndërkombëtar në Sankt Peterburg, në Universitetin e Sankt Peterburgut, është veqërit artistike e romanit rusë të shekullit 17 për Skënderbeu. Duke punuar në bibliotekët dhe arkivët të Sankt Peterburgut, unë gjetë një material për mua ishte shumë interesant, i kushtuar luftës së Skënderbeut kundër zaptimit turk. Kjo ishte një roman rus që shkroi shkrimtari anonim dhe që quhet Skënderbe dhe lufte e ti, në luftën heroike kundër turqeve, mirnin pjesë edhe shumë përfaqësues të popujve slave. Dhe në këngët dhe në legjendët e tyre, kish ruajtur figurë e Skënderbeut dhe lufte e ti heroike kundër turqeve. Dhe në fillim të shekullit 17, u paraqit ky roman rus. Dhe është shumë interesant se në atë kohë emri i Skënderbeut dhe lufta heroike e popullit shqiptar u bë njohur në shtetin rus. Dhe për mua duket se figura e Skënderbeut u bë më i njohur në Rusi se sa në vendet e tjera perëndimore, sepse ky roman ishte njohur në 9 variante. Këtu ishte përshkruar lufta e Skënderbeut në Shqipëri dhe ditët e fundit të tij dhe edhe vdekje e tij në Shqipëri, në Kruje. Sigurisht ky roman ka shumë ndikime të kronikëve të ndryshme që ishin njohur në shtetet e tjera përëndimore. Për shembul,
Unë mendoj se ka shumë, pikërisht ka shumë ndikime të kronikës se Martin Belski. Martin Belski është një historian nga Polanda dhe sigurisht një autor anonim rus e përktheu kronikën e Belskut, por duke e përkthyer këtë kronik, ai e bëri një roman tepër original. Unë mendoj se ai e sepse ai e bëri një roman tepër original, sepse ai e krahasoi figurën e Skënderbeut me figurave të njohura politike të asaj kohe në Rusi, me figurën e Boris Godunovit, e Vasilij Shuiskit dhe Ivan Groznit. Veç kësaj, ai e bëri një roman tipik rus, sepse ai kishte përdorur shumë fjale, shprehje, krahasime, mjete artistike dhe folklorike që ishin të natyrshme për veprat origjinale ruse. Kështu më duket se ai e bëri një vepër krejtësisht origjinal ruse, po dhe e bëri njohur emrin e Skënderbeut në Rusi. Por sigurisht kjo e të në fillimi i punës sime dhe unë mendoj se është një nism dhe jam, tani jam e detyruar të vazhdoj këtë pun dhe të gjej me shumë fakte dhe me shumë vepra që janë kushtuar Skënderbeut dhe që ekzistojnë në vendin tonë. Tonalitet të veçantë simpoziumit për Skënderbeun në Sankt Peterburg i dha edhe amblema, respektivisht themën cilën e kishe punuar Ramadan Çilku, bashkëqytetari ynë i përqendruar në Sankt Peterburg. Zoti Ramadan, na thoni se çka ju motivoi, çka ju shtyri që ju ta begatoni këtë simpozium me themë. Ai me siguri do të ishte i varfër pa atë që keni bërë ju. Kurse dëgjova, dëgjova se të bëhet kjo simpozium, unë mora me e bo këtë stemën shqiptare me siluetin të Skënderbeut. Qita simbolizon këtë simpozium, se datë lindje Skënderbeut është një datë e shenjt për neve, shqiptarë të gjithë, edhe pushtojmat. Pra çkak, punova pak, e bon atë stemën, flamurin shqiptar me... Për krenare. Për Skënderbeut. Për Skënderbeut, për krenare Skënderbeut. Ajo më ka knaq, se është një si, dëshëllim. Dëshira, po? Dëshira time, ka shqen, se e dinja se të botë kisë më pëzumi, si një dekorat, kështu, jabona fakultetit. Zotë ambasador, në listën e programit për simpozionin kishte disa emra të ftuar nga Shqipëria. Por për fat të keq, m'jepet ajo drejtë të them se në simpozion mori pjesë vetëm një përfaqësues. Si e shpjegoni ju këtë? Unë mendoj se nga një pikpamje fare thjesht kjo mund të interpretohet me vështirësitë ekonomike që kanë shkencëtarë dhe studiosi shqiptar për të marë pjesë në simpozium e ndërkëmëtare sa herë që ju të akonë atyre, timbulojnë shpenzimet e udhëtimit dhe të qëndrimit. Ka dhe një moment dytësor, kjo është më i rëndësishmi, do thejon, do të ishte e dëshërushme që institucionet shqiptare të shkencës, me ato fonde modeste që kanë, të bënin një planifikim më të mirë të marjes pjesë në simpozium e ndërkëmëtare, në mënyrë të tjilë që simpoziumet të tjilë ku evidentohet me objektivitet dhe me dashamirësi faqet më të mira të historisë shqiptare të merë i pjesë, të nderoj me pjesë marë në institutet tanë. Kjo do të ishte nga anë tjetër, jo vetëm një nderimi ynë, pa do të ishte një detyrë, në detyre shkencës shqiptare që të asistoj atje ku historia shqiptare trajtohet me dashamirësi dhe objektivitet shkencor. Unë duhet shprej dëshirën dhe urimin që kjo gjë do të mbahet parasysh që simpozumet e tjera të organizuara vit për vit nga ky universitet me një rregullsi të vazhdueshme dhe të admirueshme nuk do të mbeten pa praninë e studiosëve shqiptar. Kjo është një gjë që
hyn gati në detyrimet qytetare të shkencës shqiptare. Spektator të nderuar, këto ishin vetëm disa akcente të shkencëtarëve të cilët 7 ditë me radhë diskutuan për personalitetin e Skënderbeut, 4000 kilometra larg vendlindjes së tij, këtu në brigjet e lumit Neva, në Fakultetin Filologjik pranë Universitetit Jagiellonski në Sankt Petersburg, të Rusisë. Pam kështu simpoziumin që u zhvillua në vitin 1996 në Ukrainë, simpozium që u fiksua nga gazetari Sefer Mysliu dhe regjizori Afet Miftari. Dëgjuam opinionet, studimet e profesorve akademikëve të shquar rus dhe shqiptar nga Ukraina, të cilët na i sollën atë nga një këndvështrim paksa më ndryshe, bazuar sigurisht në studimet e hershme të Fanolit apo të Marlin Barletit e të tjera. Dua të theksoj se për të marrë një ekip në vitin 1996, por edhe sot, nuk është e lehtë. Aq më tepër një ekip të plot, një ekip ku duhet regjizori, një ekip që duhet shumë ditë për të qëndruar atje, dhe sidomos në një vend aq të largët si Ukraina, ishte shumë e vështirë. Prandaj, regjizori Afet Miftari, i cili njihej për pasionin e tij për punën, jo rallëher, gjironte me kamerën e tij personale. Ekipi Afet Miftari dhe Sefer Mysliu vazhduan gjatë të punojnë brenda Maqedonisë, jashtë Maqedonisë, dhe sollën shumë emisione të bukura dhe gjëra ekskluzive për programin në gjuhën shqipe. Të dy këta autor, do thosha, sot nuk jetojnë më. Ata nxituan të ikin para kohë nga kjo jetë dhe na lanë këto gjëra të bukura. Ne i kujtojmë me respekt. Këtu e mbyllim emisionin për sot, rishihemi të premten e ardhshme në të njëjtën orë. Natën e mirë.